Besë një kalashe ishte gjithë shka për biologjinë e kuksit, për mbrojtjen e mjedisit, për habitatet, për parqet natyrore, për punën që bëhet sot për krijimin e gjithë kësaj, gjithë këtij kompleksi që është krijuar, është punë e pastër e Besnik Kallashi. Me krijimin e parqeve natyrore në 2016-ën e deri më sot, kudo ku është botanika, kudo ku është, ku janë parqet natyrore, ku është tulipani, është edhe Besnik Kallashi. Faleminderit, Besniku na iku. Na dha një dhimbje shumë të madhe. Edhe për mua është një dhimbje e madhe. Është një humbje e madhe sepse e kam patur kolegë prej 15 vitesh. Pjesën më të madhe të strategjive kemi bërë bashkë, ai si konsulent në mjedisin dhe unë si konsulent në turizm. Është një humbje sepse ai ishte një drejtues perfekt, ishte një nga specialistët më të mirë, nuk kishte lidhje me çështjen e profesionit, por ishte edhe pasionant. Pasioni ka bërë atë nga njerëzit më të mirë, më të dashur, jo vetëm për njerëzit, për popullatën e Kuksit, por edhe për hasën dhe përpojen. A e donë të natyrën, e donë të mjedisin, ne për fatin e mirë ne kemi komplet një asambër të fotove më të mirë që ka rajoni Kuksit, kemi të gjithë atrakcionet turistike dhe mjedisore më të bukur që ka rajoni për hir të ati. A ishte një nga zbuluset më të mëdhej që të tulipanit shqiptar, dhe futet në klasën e shkencëtarëve më të njohur dhe elitës shqiptare të biologëve më të mirë që ka njohur historia. Për ne ishte dhimbje sepse në fakt për fatin e keq Kuksit po ikin njerëzit më të mirë, po ikin specialistët më të mirë, po ikin profesionistët më të mirë. Për ne ishte një humbje e madhe sepse me Besnikun përveç pasionit kishte edhe hobin dhe dëshirën e mirë që të bënte mirë dhe të tregojë kujdesshëm dhe vëmendshëm për të gjitha gjërat deri në detaje. Është nga njerëzit të cilët ne ruajmë respektin më të madh dhe humbja dhe njoftimi për këtë humbje ka qenë shumë e trisht jo vetëm për ne, por ka qenë trisht për gjithë qytetarët e Kuksit. Çfarë? Kjo është një humbje e madhe dhe besoj e pazëvendësueshme dhe një trishtim për edhe për faktin që ai është ndarë nga jeta thuajse në një moshë jo të përshtatshme. Por është edhe një humbje e madhe për komunitetin tonë, për ata pak njerëz të shkencës që kanë mbetur këtu. Është interesant se unë kam marrë pjesë në një varrim të një personaliteti tjetër të mjekësisë kuksiane, të doktor Shaqishë Jetë, ku Besniku majti një fjalim brillant. Dhe kjo është trishtuese se pas një muaj, ne pas afro një muaj duhet të do të flasim edhe për Besnikun fjalë miradije për gjithë veprën e tij në fushën e botanikës dhe në fushën e mbrojtjes së mjedisit. Ishte nga shkencëtarët e rrallë në këtë zonë ose vetëm në këtë zonë, ishte edhe për faktin që ai ishte një ndër zbulusit e tulipanit kuksian dhe ai do të kujtohet gjithmonë.